Banorët e fshatit Bablak të Ferizet kanë shprehur shqetësimin e tyre lidhur me rrjedhën e urave të zeza dhe atyre atmosferik. Si pas banorve, po që nuk mund të qëndrot nga kundërmimi, atyre po u krijon vështërsi edhe në blektori. Shqetësimi ju në është që era e këqia të urat zezën në fshatin të janë të të mërshme, se pas reshef të matë shiu të kanalizimet kanë dollë pej rrjedhave të veta dhe është erë shumë e keqe gjatë të natës. Jo e vëzhditën për natës shasë që banorët nuk mund të qëndrojnë në barë për të relaksohen. Unë si fermer nuk kam edhe ku ilëshoj shumë baktin. S'kam ku ilëshoj, se është edhe rrezikshme me njonë, se mund të ketë edhe gjarpënoj. Se kjo uj është qëndran këto me siguri edhe 2 muj sigurisht teta thonë natyra vetë. Në institucionet përgjegjëse thonë se në këtë fshat është intervenuar disa herë, por që rreshtet e fundit kanë ndikuar në gjendjen aktuale. Ne si komunë vazhdimësi miremi me këtë çështje, duke bërë hapjen dhe zgjidhjen e problemeve të cilat kanë banorët e ndryshëm të fshatrave apo të qytetit, edhe me kanalizimin fekale dhe me atmosferike. Ky problem ka shumë më ndodhur për shkak të rreshërave të fundit që ka pas, sikurse që kemi pas edhe në terrenet e tjera. Ajo pjesë, ajo hapësirë është e lagun, është në ujë dhe ne nuk mujmë me intervenu me autocisternat tona sepse kanë peshtron edhe mujmë me nges në atë pjesë, jemi të prit deri sa të bëhet thorja tokës dhe mandej kemi me intervenu prapë. Banorët shpresojnë që sa më parë të gjendet një zgjidhje që të bëhet pastrimi i gypave dhe që ky problem të mos përsëritet në të ardhmen.